Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, japra ku takojmë sërish në emisionin Color Live nga studio 1, numër 1 e televizionit shqiptar. Do të jemi me mua Krisi Kujtimin dhe të ftuarit të cilët do të kemi tema shumë interesante për ditën e sotme. Pra dhe Marta do të filloj me ne përsëri për ju miq të dashur dhe për të gjithë ju që nuk na ndiqni dot në mënyrë drejtpërdrejt, na ndiqni ose ditën e nesërme në orën 10 në rtsh.kr, pra në platformën digjitale që ofron Radio Televizioni Shqiptar pa pagesë dhe gjithashtu në live stream në rtsh.kr nëpërmjet internetit, i cili ka pushtuar të gjitha shtëpitë tona dhe celularët tonë. Mirë, sigurisht me gjithë ato do të bëjmë edhe atë menun që bëjmë gjithmonë në fillim të emisionit për të prezantuar tema që do të kemi ditën e sotme. Menuja sot mua më zhdukur goxha e shishme, po ty. Unë do të jap konkluzionin në fund, do ta provoj një herë. Nga ajo që kam lexuar është mirë, po duhet parë se si do të jetë brumi dhe shija brenda. Po që besoj nuk ka si ndonjë ndryshë, ata ne gjithmonë ajo që serviret është se shisha. Gjithmonë shihemi mirë, pra kjo ka rëndësi, okay. Meqë kemi të në kohë dreke, shpresojmë që ju të na ushqeni ju miq të dashur me dashurinë që na përcjellni dhe ne ju ushqejmë me informacione të ndryshme që ju japim. A, pra, do jetë një ushqim i cili mund ta konsumosh sa të duash sepse nuk të jep shumë kalori. Mirë, ta lëm tani këtë termin ushqim sa stomaku i po bën kështu disa instrumente tani. Okej, në pjesën e parë do të flasim për një takim i cili është zhvilluar në Selanik në kuadrin e fëmijësisë së mirë, është një takim shumë interesant, por më më tepër do të flasim kur të afrohemi tek paneli për pjesën e parë. Ndikemi material prezantues, mm-hmm. Të kemi më shumë informacion për këtë takim dhe më pas do të flasim për një histori shumë të bukur, për historinë e ambrës, ambrës bukuroshe së vogël, e cila do të jetë ftuar sot dhe u bë një mbrëmje mikpritje për ambrën e cila u kthye nga shtetit, do ta kemi të ftuar pas pak në emision. E sigurisht, megjithatë do të kemi edhe në pjesën e tretë do të flasim për një projekt shumë interesant dhe për interesin e vendeve të huaja për të investuar në Shqipëri. Pra, sa alarmishme, pra sa e bukur është Shqipëria që të tërheqë ata investitorët të huaj. Kështu që ndoshta duhet ta shohim edhe një herë në një këndvështrim tjetër dhe të jemi me fat që kemi kaq shumë pasuri në vendin tonë. E sigurisht, megjithatë do të shkojmë tashmë të bashkëngjitemi paneli për të folur për pjesën e parë që thanë për ata kemi interesante që është zhvilluar në Selanik dhe për të mësuar më shumë. Kujtimi ta shoqëroj si gjithmonë me tingujt e tij. Miqtan tashmë kanë zënë vendin e tyre. Me shumë kënaqësi prezantoj Ëngjël Ndocaj, zëvendëtritor i Radio Televizionit Shqiptar. Kënaqësi që kemi përsëri në studio, përveç se është pra një figurë në këtë radio televizion, por është edhe një mik i programeve tona. Faleminderit. Faleminderit dhe me shumë kënaqësi sa po kam zbritur nga zyra për të qenë pranë shumë këtu. Rrugë gjatë. E gjatë dhe shkurtër bash. Gjithashtu kemi Florian Stahiu, ai është koordinator i projektit Fqinjësia, mirë erdhe. Faleminderit. Përftesëm për ditën. Mirë, përshëndetje, mirë se na erdhën në studio, jemi akoma duar, por si fillim të ndjekim material në lidhje me këtë takim për ta kuptuar më mirë për të hyrë në brëndësi dhe apo ke përthënë dy fjalë para. Është një telereportazh që ne e përgatitëm posaçërisht për emisionin tuaj. Okej, okay, e ndjekim dhe kthehemi në studio. Selaniku, ndoshta si të gjithë qytetet bregdetare, nuk ka ndonjë veçantë në stilin e dimrit. Sigurisht që detit dhe monumentet janë të pranishëm në çdo kohë me madhështinë dhe historinë e tyre. Po kur vjen këtu dhe ndalesh për diçka krejt veçantë, edhe emri i qytetit merr një tjetër kuptim. Kjo është rruga Krispol, që ndodhet në lagjen Anopoli, ndër më të vjetrat e këtij qyteti. Ka viti që këtu ndodhet edhe një institucion ndërkombëtar, apo qendra për demokraci dhe pajtim për Europën juglindore. Pas pak në mjediset e saj, do të filloj një takim në të cilin do të marrë pjesë dhe televizioni shqiptar. Po, si shpjegohet prania e kësaj qendre në Selanik? Po, ovaj centër je zapravo... Së pari, kjo qendër ka qenë një organizatë jo qeveritare holandeze. Ko pas kohë ndonse në Selanik, u mblodhën njerëz që gjeneronin ide për demokracinë dhe pajtimin, të cilët e gjetën veten këtu. Ata vinë nga vende të ndryshme të rajonit, jetojnë këtu ndaj veprimtarit në shërbim të misionit ton, i bëjnë të punojnë në këtë drejtim edhe në këtë qytet. Kjo është një prej arsyeve që edhe Selaniku të konsiderohet si një qendër e rajonit të Europës juglindore. Ndodhemi në një mjedis tërësisht profesionist, më mirë themi kolegës nga Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina, Kroacia, Serbia, Malizi, Kosova, dhe ne që jemi të pranishëm për herë të parë. Ka viti që kjo qendër apo shoqat jo qeveritare
punon për afrimin e vendeve të rajonit ton, përmes projekteve të ndryshme, ku synohet njohja dhe trajtimi i problemeve të përbashkëta, sidomos ato që hasen me vendeve fqinje në Ballkan. Pas dy vitesh transmitimit të një programi për 24 emisionesh, të tituluar Fqinjësi, pjesë marsit do të ndalen në një analizë të këtij projekti televiziv, që përbën një prej angazhimeve që ka kjo qendër. Po, le të shpjegojmë më parë se si ka lindur ideja e krijimit të programit televiziv Fqinjësi, të transmituar deri tani në vendet e rajonit ton që i përmendëm pak më lart. Okruzhenje je televizijski projekt Centr za demokratiju i pomirenje u jugoistočnoj Evropi. Fqinjësia është një projekt apo program televizivi i Qendrës për demokraci dhe pajtim në Europën Jugëlindore, para së gjithash i Fondit Evropian për Ballkanin dhe nën kujdesin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Gjermanisë. Këtë vit po zgjerohet edhe me Qendrën për Bashkëpunim Rajonal me Selinë Sarajev. Ideja ka lindur pikërisht në institucionin ton e kur flasim për këtë organizim, kemi parasysh përpjekjet për të bërë diçka së bashku sot e në të ardhmen. Për demokracin dhe pajtimin, e atëher e kupton edhe misionin e programit televiziv Fqinjësia. Na duhet të kthehemi disa vite më parë, gjatë luftimeve të zhvilluara në disa prej vendeve të Ballkanit perëndimor. Vit pas viti, kjo pjesë e rajonit pati problemet e saj, të cilat shpesh mbetën në heshtje. Kështu lindi ideja për të mbledhur dhe biseduar për temat të ndryshme të normalizimit, civilizimit, e pastaj të kuptimit të demokracisë dhe pajtimit mes tyre. Një takim i ndarë në tri seanca, ku secili nga pjesëmarrësit ka sjellë provojën e medias elektronike që përfaqëson. Të 24 emisionet janë realizuar dhe transmituar gjatë dy viteve të fundit, por jo pa patur ndonjë shqetësim që verejmë se është i përbashkët. Për shembull, shikueshmëria dhe oraret e transmetimit. Çfarë duhet të bëjmë që publiku të na ndjekë edhe më shumë? Në cilat kanale është më mirë të transmetojmë? Nuk është le të arrish një përfundim pas këtyre diskutimeve, aq më tepër kur ne marrim pjesë për herë të parë. Por televizioni shqiptar ka përvojën e tij, të cilën e sjell në këtë mbledhje, ku të gjithë janë të barabartë. Në sugjerimet tona si institucion, së bashku me kolegun nga Prishtina Edin, mbështetemi në tri pika: pjesëmarrja e personazheve nga Shqipëria dhe Kosova, komunikimi në gjuhën shqipe, pavarësisht nga vendi ku do të realizohet, dhe së fundi, tematika. Na dëgjojnë me vëmendje dhe aprovojnë mendimet tona, veçanërisht për zgjedhjen e temave, sidomos të atyre sociale që hasin kudo nëpër Ballkan në jetën e përditshme dhe ndjehemi mirë. Natyrisht që ne konstatojmë me kënaqësi rolin e Shqipërisë në rajon. Shqipëria është mes nesh, edhe pjesë e këtij diskutimi. Bën pjesë në vendet që përgatisin të ardhmen ndaj pranie e televizionit shqiptar sot. Të jep shpresë jo thjesht për ta transmetuar programin Fqinjësia, por edhe për të bërë pjesë aktive e misioneve të tij. Mendoj se kjo është një mundësi që vjen krejt natyrshëm mes nesh. Ndaj shumë e kënaqësi jo vetëm praninë tuaj, por edhe se si misioni i vërtet i këtij projekti vjen duke u pasuruar. Së më mbetet gjë tjetër veç se t'ju them mirëseerdhët. Dakle, dobrodošli. Kemi nevojë të njihemi dhe të afrohemi me njëri tjetrin. Ballkani nuk është më ajo fuqia e barotit, siç thuaj dikur, por edhe një sofër e paqes dhe e miqësisë. Mirë, ndoqëm këtë reportazh për të kuptuar më mirë se çfarë ishte edhe ky takim i cili ishte zhvilluar në Selanik, të cilin Shqipëria merrte pjesë për herë të parë, por për ta zgjeruar më shumë dhe për të kuptuar më shumë se për çfarë është i rëndësishëm. Ky takim kemi të thuar tani, do të flasim studio. Ndërkohë do ta fillojmë me këtë, pse është kaq i rëndësishëm ky takim dhe pse është kaq i vonuar që ne marrim pjesë në këtë takim. Normalisht mund të pranojmë që është edhe i vonuar, po dhe që ne shkojmë për herë të parë për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse ky takim është iniciuar, është organizuar dhe është orientuar pikërisht nga ajo që u tha edhe në pjesën e dytë të kësaj interviste, domethënë që zuri vend e dyta, ai ka lindur si nevojë e pajtimit në radhë parë të vendeve që flasin serbisht, kroatisht, domethënë të këtyre vendeve fqinjve tanë që janë slavë.
sepse ju e dini që 95-ën deri 95-ën që gjithë e luftë, pastaj marrveshja e Daytonit që bëri që u përpoqi t'i afroi këto vende dhe ato duke pas probleme midis tyre në rat par pan se si të qetësohen, të pajtohen midis tyre. Dhe me siguri që kjo është, domethënë, arsye kryesore që lindi kjo. Që lindi ky program i cili mbështetet nga Bashkimi Europian, mbështetet nga Ministria e Jashtme e Gjermanisë, së fundit mbështetet edhe nga një shoqat tjetër që është pjesë e qeverisë të Bosnjë-Hercegovinës, që ka hyrë si vjetë si mbështetse. Dhe me thënë, problemet që kanë, ose që kanë pasur këto vëndet e rajonit tonë, pra të rajonit të pjesës përëndimore, shtetet që u përmëndën më sipër, këto probleme janë përpjekur që edhe ti zbusin, si më thënë, se një organizim i tillë nuk është se zgjidh problemin. Ne kemi qenë jashtë kësaj gjëje, domethënë jashtë kësaj këtyre konflikteve, le të themi, kemi qenë më të përjashtuar. Të them të drejtë, jo, nuk është puna që është përjashtuar. Ata e kanë ndjerë nevojën e këtij. Pra, do të thënë ne nuk kemi qenë, po pra te kjo kemi qenë përjashtuar në të mirë. Po, unë do t'ju themi gjë tjetër, nuk ka lidhje me përjashtimin, pavarësisht se ne kemi qenë. Unë do t'ju themi gjë tjetër. Unë kam pas fatin që të jem për 15 vjet koordinator i një organizimi jashtëzakonisht profesionist midis të gjithë televizioneve publike të Ballkanit, pra televizioneve shtetërore. Takimi ka filluar në vitin 1994 dhe ka përfunduar së qëni, së ekzistuari në vitin 2009. Dhe këtë takim ka pas një emër shumë interesant, magazina e televizioneve të Ballkanit. Në këtë takim, ku janë zhvilluar çdo 3 muaj mbledhje, neve ishim të gjithë bashkë përfaqësuesit e Ballkanit të televizioneve dhe sillnim jo thjesht përvojën tonë, po sillnim nga dy reportazhe, të cilat kishin të njëjtën temë për secilin nga vendet, dhe kështu u krijoi një përvojë shumë interesante në njohjen e historisë së secilit nga vendet ballkanike, por dhe të afrimit të tyre nëpërmjet këtyre emisioneve. Kjo përvojë më duket sikur po merr një spunto për të vazhduar më tej, po. Pra, çfarë ishin të përbashkët atë ndryshimet? E përbashkëta për mua, se unë kam diskutuar gjëra gjatë me Florin edhe para se të shkoja në këtë takim, sepse Flori është, si më thënë, shtëpis në këtë qëndër, nga që Flori është edhe koordinator i kësaj qëndër për Shqipërinë, sepse Flori ka jetuar atje, i njeh të gjitha aktivitetet e tyre, dhe unë duke diskutuar me Flori kam thënë që është shumë e bukur për, jo thjesht për televizion, shumë e bukur për publikun tonë, sepse ne nëpërmjet saj sjellim. Jo, ishte e bukur dhe ne kur e pam ajo ngrohtësia për cilën edhe këtu në emision ku jemi ne tani së bashku. Po, janë të gjithë të barabartë dhe këtë gjëja kam kërkuar, madje nuk do të hyj në shumë detaje, po kërkesa që kisha ishin tre kërkesa që kisha. Kërkesa parë është jo thjesht që neve të marrim një emision të gatshëm, ta transmetojmë vetëm sigurisht i përkthyerë njërën tjetrën. E dyta, të marrim pjesë publiku ynë të jetë pranishëm aty, që do të thotë personazhe nga Shqipëria, kjo vjen, ju të dy, të jeni pjesëtar në njërin nga këto emisione, dy nga këto emisione, pavarësisht se xhirohet në Beograd, xhirohet në Sarajevo, xhirohet në Skupa, xhirohet në Tiranë, s'ka rëndësi. Domethënë, nëse ne marrim pjesë në një aktivitet të tillë, se do të shpjegoj Flori dhe programin tjetër që ka, projektin tjetër që ka lidhje me librin, po të marrim pjesë, pra të jemi aktiv në këtë. Dhe fundit fare, nuk kemi se si ndërtojmë një program me titullin fqinjësi okruzhenje, si që thojnë në gjuhën serbe, apo dhe kroate dhe malazeze, nuk kemi se si ndërtojmë pa qënë, pa rënd dakord, pa u bindur për tematikën që do të trajtojmë aty. Kështu që kjo bëri që neve të ndjehemi mirë në këtë takim të parë, sepse na u dëgjua fjala, por dhe atyri i erdhi mirë që i solëm diçka tre, sepse dy probleme kishin ato. Flori, se duket, nuk ta kam thënë, dy probleme kishin. Problemi parë ishte sikushmëria e 24 emisioneve gjatë 2 vjetëve që i kanë transmituar, dhe dyta në çfarë fash orari do t'i transmetoj. Të përmend edhe në pjesën e reportazhit. Po, këto dy, prandaj kam përmendur, kam theksuar. Kurse për mua, si televizion shqiptar, nuk më shqetson kjo gjë. Mua më shqetson cila është tematika që ne do diskutojmë në 12 emisionet e ardhshme. Pa çka se akoma nuk është vendosur se ku do organizohen, ku do bëhen. Kjo është me pak fjalë ajo që ne u ndjem mirë si personalisht, u ndjeva mirë, por u ndjeva edhe institucionalisht mirë. Domethënë, televizioni vjen, është i pranishëm në një aktivitet të tillë. Madje ata e falenderuan televizionin shqiptar që ishte i pranishëm. Patjetër, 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 patjetër.
Kjo është paka shumë ajo... Ndërko, Flori, më fol pak për ato projektin tjetër që është pjesë e libra, bësë janë në shkojnë paralel me njëra tjetër. Po, pa tjetër, ndërko doja të rikthesha pak të tematika. Në 24 epizodet e kaluar janë diskutuar tema shumë interesante, totalisht depolitizuar, që kanë qenë identiteti, historia ime, kundrejt historisë tënde, do më thonë, me 22 kombeve. Duke hedhur poshtë njëra tjetrën, si ka qenë që... Jo, absolutisht. Jo, absolutisht. Prandaj pyet. Jo, këtë ke drejtë pyet. Pra historia vjen në mënyrë të gjallë, në mënyrë praktike për të gjithë. Në sensin historia e një kroati kundrejt historisë si një serbi dhe një bosnjaku, domethënë. Pra duke treguar vlerat e tyre dhe të brapa dhe duke krahasuar me njëri tjetrin. Dhe një temë tjetër shumë e rëndësishme që ka ndodhur as fundmi ka qenë sporti dhe urrëtia. Tem shumë aktuale, shumë aktuale për ne. Mori dhe spunto nga ajo që ndodhi vitin e kaluar. E çfarë është diskutuar te kjo pjesë? Te sporti dhe urrëtia, bëj fjalë, janë prekur shumë epizode, një nga ato ka qenë dhe ndeshja Dinamo Zagrebit me Crvena Zvezda. Crvena Zvezda ka qenë vërtet. Ku memoriale ka qenë edhe reagimi futbollistit kroat Zvonimir Boban që kundërshtoi ndaj policit. Po, bosh, neshe që ka ndodhur shumë vitën për para, 91, mos ka bëjnë 92, diçka e këse... Diçka më vonë aty aty, diçka më vonë në vitë, ka dhe vizës e 2 vjetë, po puna është që këto lojnë gjarësh mbetën në kujteshën e publikut, dhe kur i rikëthesh, i merë si pak të mjafton si pak për të hapur një diskutim dhe për gjerë një komisjon. Po nuk u folë pra të gjë, pretendon që aja mund të ripërsërit dhe mund të rindodhë historisht. Po për projektin e librit? Projekti kryesori i qendrës dhe, si të tuash, Nisma, Zanafila, ku edhe vetë qendra u themeluar, 1999 ka qenë projekti historisë për bashkët, ku botuan 4 vëllime librash në 11 gjuhë të ndryshme. Këto vëllime pasqyronin historinë e paraqitur në mënyrë neutrale, e rishikuar, të paanshme, që ishin... Pa, besoj, duhet jetë shumë e vështirë që të jesh i paanshëm në atë historinë që transmeton të gjithë. Kjo ka lindur thjesht nga një disa historianë, se lani kishin ullur një nga ato taverna tipike, dhe njëri prej tyre ishte Kosta Skaras, dy ishin serb dhe një bosnjak që flisin anglisht, domethënë, ishin mbledhur pikërisht për këtë. Dhe aty lindi edhe ideja e krijimit të librit. Do të thotë Selaniku qyteti që të qetëson për të bërë gjërat kaq të mira. Duhet të them një gjë për Selanikun, jo thjesht për simpati personale, po para pak vitesh ishte i zgjedhur nga UNESCO-ja si kryeqyteti i kulturës së Europës, domethënë se ju ka ca vlera të veçanta, dhe jo më kot Europa e ka shpallur kryeqytet kulturës. Kjo që edhe unë përpoqja edhe në emision të them pse në Selanik, sepse ka dhe një konsideratë tjetër duke u ndodhur në fund të rajonit, pak a shumë është i barazë larguar nga të gjitha vendet, kështu që e ka gëzuar se të është drejtë që të ketë edhe një qendër të tillë. Po, Flore, të mos harrojmë një gjë që unë kam në zyrë kolanën e këtyre librave të historisë, të cilat janë se, Flore, janë në gjuhën Shqipe, Flore. Po, në gjuhën Shqipe. Ta shemi, se ta 11 gjuhë, po janë edhe në Shqipe, janë një thesar, do thoja unë, për studiusit dhe sidomos për mësuesit e shkollave të mesme të historisë. Dhe kjo i dedikohet pikërisht kësaj qendre që i ka marë për si për t'i bëjë këto. Dhe pikrisht faza e dytë e projektit historisë për bashkët, që është dhe më rëndësishme, që prek gjithë Balkanin është periuda mas luftës dytë botërore dhe luftërat balkanike, do më thënë vitet 95 dhe fund të tyre 98. Dhe shë ajo që ka bërë edhe letemi atë pjesën që nga ka qëtër dhe si letemi si gadishu dhe barutit dhe kjo pjesa e... Të tjetër, fuqi barutit ka qimë qëtër që në... Që në patër tension. Por që të qka shumë e bukur të studiosh historinë e Balkanit, sepse ne me të vërtet nuk kemi imi vëndet të ndryshme, por shikoj të rinjë Amerikanë të tjetët e ditë majtë gishtave historinë e të gjithë Amerikës, si Latines ashtu dhe Amerikës Veriore. Kështu që pëse dhe ne mos të dim historinë e Balkanit, të vëndëve fëqinje që në rëthojnë? Ta dim, po ta dim ashtu si qështë, të shpesher janë to luadhe që flitet me, shkuet me atë pjesën. E tha Flore një qikë që librat janë jashtë qëfar do loj politike ose opinioni politikë në favor të njërit, apo tjetër të shtetë si që mi mësuar nga jerë të dhe gjëmë tekstit të ideologizuar. Në fakt, këto janë studime shumë korekte, të mbazuar në bi dokumenta historike të gjithë arkivave të Balkanit, dhe
sjellin nuaj në ca të vërteta historike që ndoshta nuk i mëson dot duke lexuar një tekst historie apo duke dëgjuar ca leksione ose duke lexuar një libër qoftë studim historik, qoftë letërsi artistike. Prandaj i kam pa dhe i kam diskutuar me Florin me shumë vlera, sepse ato në fund të fundit hedhin gjurmë pa ngritur pikpyetje, qofshin politike, qofshin ideologjike, edhe nuk në ca të vërteta të cilat njerëzit nuk i dinë, nuk i mësojnë dot në jetën e përditshme. Po, për ne shqiptarë ç'është ky aktivitet, njerë, që ç'a do bëjmë nëse kur flitet kaq shumë për ta slavët ne shqiptarët? Po. Të gjithmonë duam edhe të përjashtojmë, po duam edhe të jemi pjesë e këtyre gjërave kur kurrë do të bësh një kontradikt. Mos fundi un kam kuptuar një gjë, pasi Flori e di më mirë, që ata kanë nevojë për praninë e Shqipërisë. Kanë nevojë për praninë e Shqipërisë. Duke filluar nga botimi i librave edhe në gjuhën shqipe dhe duke vazhduar pastaj edhe në mediat elektronike. Kanë nevojë sepse tashmë Ballkani ka kuptuar një gjë jo thjesht atë që kemi thënë, tashmë jemi faktor historik në Ballkan, njërën tjetrin. E ku diun se çfarë që shpesh herë dëgjojmë në gjuhën e politikanëve të spektreve të ndryshëm. Po ata kanë nevojë për të njohur dhe më mirë me këtë komb, me këtë popull. Ata kanë nevojë për të ditur dhe më shumë për kulturën tonë. Ata kanë nevojë për të ditur edhe më tepër cili është roli i Shqipërisë në Ballkan. Sa bukur është kur dhe... të tjerë duan të dinë më shumë për Shqipërinë. E them me bindje këtë gjë, e them me bindje vetëm nga pyetjet që më janë drejtuar aty. Vetëm nga pyetjet që më janë drejtuar. Kush nga pyetjet më interesante që ju janë drejtuar? Ajo që është më interesante për të thënë që është e fundit fare, s'ka nevojë ta zgjasim sepse s'mbarojmë kurrë. Ajo që ka nevojë është ajo që preku Florin fillim që i tha tematika. Për sa i përket tematikës, kjo është shumë e rëndësishme për pjesëmarrje, për pjesëmarrje. Unë lexova 20 tema që kishin përgatitur ato. Meqense ne shkonim për herë të parë, neve na i servirën. Dhe ndoshta dikujt nuk i erdhi mirë, por pastaj u bën shumë të ndërgjeshëm. Mua nuk më intereson tematika çfarë sjell për dy popuj, rruga, një autostradë re që ndërtohet ndoshta nga Serbia në Kroaci ose nga Kroacia në Sloveni. Se e disa kishte të veçantë, kjo kishte Kroacinë dhe Sloveninë, të cilët shpeshherë në takimet ballkanike s'kan dashur të vinë. Ishin të pranishëm edhe ishin shumë aktiv dhe i kishin transmetuar të 24 emisionet. Pra mua nuk më intereson kjo temë, çfarë na sjell një autostradë midis dy vendeve. Jo, kjo s'më intereson. Ajo që është më e bukur dhe që unë ja dash si shembull është që a ka mundësi që ne të flasim për një gjë që na përket në përgjithësi ne popujve që do të thotë. Edhe e lidha me fjalën fqinjësi. Çdo thotë fqinjësi për dy popuj. Fqinjësi për dy popuj është në radhë parë, qoftë kam një fshat në Shqipëri dhe një fshat e zemë Maqedoni, apo në Malë të Zi, apo në Greqi. Këto dy fshatra, midis tyre që ndronë fjala fqinjësi, këtu fillon. Fqinjësia nuk fillon ke individut, fillon të dy komunitete, themun. Pastaj koncepti i fqinjësisë është shumë i gjerë. Ose tjetër, të marrim një temë. Po mirë, si e pritën ata kur? Ata e pritën shumë mirë dhe u ndërpre diskutimi tematik, ato 20 temat, jo se desha unë. Që t'jemi të sinqertë. Po arrin kuptoj një gjë që kjo tematik nuk është kaq e thjeshtë. Nëse do zgjerosh pjesëmarrjen, sepse duhet i përgjigjesh këtij zgjerimi, po si do i përgjigjesh duke ftuar njerëz? Jo, duke serviruar në këtë studio ku jemi, pra po flas sigurt jemi ulur ne të katërt tani në ato studion ku do bëhet cikli i tretë i emisionit fqinjësi. Nëse ne nuk kemi një temë të përbashkët ku na jep mundësi të jemi aktiv gjithë në diskutim, atëherë çu kuptu pse duhet vinë tre shqiptar flasim për një autostradë që bëhet midis dy shteteve që s'ka lidhje Shqipëria. Është vërtetë kjo pjesë. Kështu që kjo puna e tematikës ishte shumë e rëndësishme. Nuk e di Flori, a e kam mirë? Se ti i di më mirë punët. Tematikat kanë qenë ndryshme dhe kanë variuar nga njëri epizod në tjetrën. Dhe tani në sezionin e 4 që edhe Shqipëria do jetë pjesëmarrëse, do ketë kryesisht tema që pashka se nuk do ketë vetëm shqiptar në studio, por do ketë dhe pjesëmarrës nga Republika e Kosovës. E Kosovës, pa tjetër, kisha të pranishëm kolegën. Do ketë dy shqip folës, le të themi, dhe pjesa tjetër do jetë në gjuhën serbe, malazeze ose bosnjake, siç ka ndarë tani në përcaktimet. Pra, do të thonë që edhe Kosova do ketë atë pozicionin e saj në këtë takim. Pa tjetër, madje u arrit edhe një përfundim tjetër që
do flitet për një temë caktuar, po ne do donim praninë, ushtrua aty praninë edhe të Kosovës, po edhe praninë e shqiptarëve të Maqedonisë. Ti kemi në studio dhe kjo bën që kjo tematik jo tjetë thjesht më e gjërë, po tjetë një tematik që neve ndryshe ta themi e përbashkët. Nuk po flasim halle shqetësime e gëzime, s'ka rëndësi. Po tematika tjetër përbashkët, që do të thotë, e thashë edhe pak më përpara, që këta njerëz, të cilët janë ulur në këtë studio, të jenë aktiv, mos të kenë ardhur për të zënë vend, pra nuk janë publik. Këta njerëz që vijnë, këta janë personazhe që përfaqësojnë secili kombin e tij, shtetin e tij, vendin e tij, krahinën e tij, dhe njerëz që i njohin edhe këto probleme që diskutohen midis. Dhe atëherë themi që ky program që e ka emrin Fqinjësi realizon misionin e tij. Ndryshe pastaj pjesëmarrja është kot dhe pikërisht me këtë ram dakord. Ram dakord. Madje neve duhet që ti bëjmë të gjithë gjërat siç janë për të bërë konform rregullave dhe ligjeve. Neve nuk është se i tham po vim ne ke juve. Por ata do na dërgojnë të gjithë strukturat. Një ftesë mirëfillt me të gjitha strukturat e saj. Në radhë të parë është një ftesë profesionale. Nuk është ftesë për të marrë pjesë. Po për të marrë pjesë, po çfarë do marrim pjesë dhe neve do themi, jemi dakord. Me pozicionin e Kosovës kush do jetë në këtë mes? Është njësoj si kene. Njësoj siç do jemi ne. Zërsa Kosova ka në këtë studio. Do jetë në atë studio, qoftë në Beograd, qoftë në Podgoricë, qoftë në Sarajevo, kudo që jetë. Nuk ka rëndësi. Studion da vendosin ata si organizator, si qendër apo e përri. Se edhe organizimi i misionit. Da vendoset, nuk është është një bëhet në një shtet, po vendoset në shtete të ndryshme studio, Lviz. Do tjetë e lëvizshme. Siç është bërë, prandaj thash që është një shembull i mirë takimet ballkanike që kemi bërë në kuadrin e magazinit të televizionit ballkanik. Po që po mundim. Çdo 3 muaj bësh në një nga kryeqytetet e Ballkanit. Është bërë 5 herë në Shqipëri, është bërë 7 herë në Selanik. Janë takime që bashkojnë më shumë. Takime që bashkojnë më shumë, njohin më shumë dhe në fundit takime fqinjësh. Po, takime fqinjësh, misioni i cilëve realizohet gjithmonë kur ai shkon në favor të njohjes dhe të afrimit midis kombeve. Ky është misioni. Po 12 ciklet e misioneve që do zhvillohen. Kush do të tematika e përzgjedhur më shumë? Atë thash, kjo tematikë do të na vi. Domethënë nuk është e caktuar ne. Jo, nuk u caktuar. Do t'i caktojmë në mënyrë kolegjale. Ato do sjellin propozimet, ne do të, për shembull, ishte një temë, ishte një temë. Se këtë duhet të kuptoj se funksionon kjo pjesa. Jo, ishte një temë për shembull, në 20 temat, fashizmi dhe antifashizmi. Sot. Mua më duket një temë çik abstrakte kështu, nuk e di, pse duhet të flasim për fashizëm dhe për antifashizëm sot? Ose kishte një temë tjetër, grat personazhën politik. Grat personazhën politik. Tani ca vende kanë shumë grat politik, ca vende kanë më pak. Gjithsesi është një temë që ndoshta edhe intereson publikut. Kësaj teme nuk mund t'i thuash jo. Po edhe që nuk të sjell ndonjë kuriozitet të madh. Po kjo transmetohet nga gjithë televizionet publike të nga të gjithë televizionet publike, domethënë të gjithë shtetet që morën pjesë aty, të gjithë shtetet përjashton neve ishim pjesëmarrës, ishim pjesëmarrës dhe ne nuk shkuam për të thënë po. Po e bëjmë. Ne shkuam për ta njohur këtë aktivitet. Flori, së fundi, a je i bindur që kjo qendër do ta vazhdojë funksionimin? Unë ndesha ta lidh pyetjen edhe me momentin e parë që unë vajta në Selanik. Se kjo është shumë e rëndësishme. Që është shumë interesante për mua që unë thjesht kisha nisur me një aplikim online, duke shfaqur interesin tim për të punuar te kjo qendër. Skeptik në fillim besoj nëse do të pranonin apo jo. Po, si çdo aplikim nuk e di, por mbaj mend që kur kam vajtur atje ditën e parë në Greqi, unë isha shumë emocionuar sepse dija që drejtori ekzekutiv në atë kohë ishte serb. Po. Dhe deja në mendjen time isha nisur me një mini paragjykim, le të themi. Ndërkohë pjesë tjetër stafit ishin grek, malazez, një stazhier që punonte aktualisht ishte boshnjak, edhe një pjesëmarrëse tjetër e stafit ishte nga Kipri dhe vajta dhe unë shqiptar, domethënë. Dhe kur u thellova më tej në projekte që vet i bënte qendra, u ndjeva edhe unë si një pjesë e një projekti më tepër si fqinjësia, që ishim nga gjithë komësit aty bashkë dhe
Për mua ka qenë një si një familje dytë, domethënë, aq dashur kanë qenë, aq kam gjetur ambientin më të ngrohtë deri tani që kam punuar. Dhe ti ishte pasuruar kjo familje. Kishe edhe vajza franceze, ti ishte pasuruar. Me sa pasun. Mirë, ne kemi ardhur në fund bisedës, duke di kanë ngelë ndonjë gjë pa u prekur e fundit që mund ta them. Besoj prekëm gjithë ai tham. Ne mezi po presim në fakt se do të bëjmë ciklet e emisionit. Edhe më duhet dia tematike, po ti the duhet të vinë, do t'i zgjedhim. Duhet t'ju them që emisionet fillojnë të regjistrohen në fillim të qershorit. Pra tërë këtë periudhë është përgatitore, duke filluar nga tematika që tham që prapë ngulkon që është më rëndësishme, e deri tek dekori, personazhet, studio, teknika e gjitha sepse me thënë të drejtën ka dhe një pretendim që të jenë, domethënë, në cilësinë më të lartë edhe teknike, jo vetëm artistike. Janë kërkesat e tyre. Sot, sigurisht. Këto kërkesa janë të ditës në çdo media elektronike. Kështu që neve jemi të bindur që konform të gjitha rregullave që kemi institucionale dhe shtetërore. Do të regjistrohet ndonjë cikël në Shqipëri apo është herë ta themi? Është herë. Është herë ta themi. Të mund. Nuk i diet. Kur mos thoj kur dhe kjo pjesë. Mirë, unë falenderoj shumë që ishit në studio, ishte kënaqësi që folëm për të temë dhe u njohëm të paktën me këtë projekt i cili me vërtet është shumë interesante dhe do të bëjë që popujt e Ballkanit të bashkohen sa më shumë me njëri tjetrit. Faleminderit. Faleminderit që na solli sa më shumë informacione dhe na solli diçka të bukur që dhe ne mund të jemi një Ballkan i madh, një Ballkan i përbashkët, më pëlqen ta quaj një shtet shumë i madh. Mira, miq dashur, në momentin që ne të ndjekim materialin i cili ka të bëjë me takimin dhe me pritjen që është bërë ambrës, dhe do të themi të flasim për të temat të tuaja tan shumë interesante që kemi studion pjesën e dytë.